Tha më ka thirrë një gru, një rast i vërtet që atij i ka ndodhë, tash ai po e rrëfen, a kupton. Domethonë, e, ka ndodhë atje te, te ata në këtë rast, e, tha më thirri një gru dhe qante me të vërtet, tha më boni mu me kajtë vajtimi i saj. Thash, o, robneshë, Allah, kadal, tha jo, unë e kom bo ni gjynah, qaq të madh që, domethonë, Të kom thirrë me vetë, a fal Zoti këso gjynah burra, s'fal, apo se jam, jam, jam në krizë, dhe më, më, më u thy totalisht, apo. Po i thash, nuk ka gjynah që Allahu s'e fal, Allah, apo, kadal, të fal, të fal, që ke bo, ja, unë kom bo gjynah që nuk di në ftyrë tokës dikush që ka bo asi gjynah, apo. Tash, kjo hoxha, po, po më shkon menja mu për gjithçka, apo. Po jo ku ajo e kish bo gjynahun, si, pas, si pasoj, apo. E i thash, kadal qetësohu dhe fol për çfarë gjynah bëhet fjalë. Thot, unë me burrin tem kemi pas konflikt. Edhe, domethonë, jena fjalosur. Ndodhin këto punë. Po mirë, po, i kom thonë burrit do fjalë shumë të rona, apo. I kom thonë, kofsh burrë, shiko ta shpreh. Nëse je burrë, hajt lësho më mëjsh, apo. Nëse je burrë, hajt qitëm më mëjsh, apo. Kam me të poshtnu sa t'je gjallë. Do në gruja me këto fjalë tash, po do me ju hakmarr burrit e me, me, me sikurse të me ja plas për mrena sa të ka mundësi. Dhe ajo po vazhdon me thonë, nëse je burrë, nëse je burrë, e kjo nuk është lehtë me pranu për burrin, apo? Edhe tha, ai dikur ish pshetu në s'po lëviz. Do nuk po nuk po përkthen përgjigje fare tha. E dikur unë po tham, ai hiç s'po reagon, s'po kthen përgjigje. Veç veç shikojke me kokë ka hona apo. Dikur ja afrova thash ti njëra, po më çfarë po thon, kur e pashë kish vdek apo. E thirra tha ndihmën e shpejt, e morën edhe kur e kam bo, domethënë atë farë diagnostikimin, don i kish plas, apo domethënë pi mrena, nga ngarkesa e madhe, kish pas sulm tru, apo. E kam pyet mjek, çfarë presioni ka pas, se diçka e madhe i ka ndodhur që ka pëlcit pi mrena, apo. E tha, unë e pasna myt, apo. E tha, kjo që e kom bo, domethënë është një gjynah që nuk di që kështu edhe Allah prua që e kom myt me fjalë, apo. E, ai e përmend këtë, këtë rast në kuadër të këtij hadithi, ve kahri rixhal, kur, kur, kur burri shkelet, apëton, domethënë, ndoshta, ndoshta edhe plas për asoj des, ama s'un e përballon, apëton. Andaj, domethënë të nderuar vëllezër, njeri është i krijuar me karakter, është krijuar me dinjitet, me fytyrë, apëton. Nuk lejohet m'u poshtnu për gjithçka, apëton. Burrat desin edhe nuk nënçmohen, apëton. Pranojnë me vdek, ama nuk përulen, apëton. Andaj, ka një ka situatë, kur kjo situatë e gruas, e ka pas çka me bo, s'po thom s'ka pas kjo, që, mi po, kur ka, kur ka thonë edhe që kem, edhe që kem ndodhi, apo edhe që ti edhe, kush e di që ka përjetu nga më ka plasë, apo, Allahu na rujtë, apo.